Si çdo të hënë në mëngjes, edhe sot do të kemi në një lidhje Skype meteorologun e Meteoalp Hakil Osmanin për të na treguar çfarë surprizash na rezervon moti për këtë javë, edhe për fundjavën, sepse janë Krishtlindjet dhe njerëzit me siguri kanë bërë plane. Hakil, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se erdhe në 7:05 edhe këtë të hënë. Të lutem na trego se çfarë surprizash na rezervon moti këtë javë, duke filluar që nga dita e sotme. Do të kemi luhati apo do të vazhdojë të jetë moti i kthjellët dhe i qëndrueshëm? Dita e sotme ka qenë në prezencë të vranësirave, vranësira të cilat në zonat jugore dhe jugperëndimore të territorit shqiptar kanë sjellë dhereshje të karakterit lokal, dhereshje të pakta. Ndërsa në orën e vjetrit një përmirësim i kushteve të motit, duke bërë që të kemi pothuajse motë të thjellët edhe në pjesë pothuajse të gjithë zonën jugore, motë të thjellët dhe në zonat qendrore. Për sa i përket vlerave termike, ditën e sotme në zonat malore, vlerat minimale do të jetë në minus 1 gradë Celsius, ndërsa maksimumet në zonat e jug perëndimore të territorit shqiptar do të jenë në vlerat 15 gradë Celsius. Perfekte. Po për nesër? Dita e nesër me mbetet me motë të qëndrueshme në pjesën më të madhe, ndërsa në zonat jugore së ditës të kemi shfaqje të vranësirave, e pasere do të kryoj dhe mundësi shumë të pakta për reshje shiu, ndërsa përsa i përket vlerave termike do të kemi një rënje të letë në vlerat minimale, duke bërë që ato të shkojnë në vlerat minus 2 gradë Celsius në zonat malore, ndërsa maksimumet do të gjenë pothuaj se konstante, pra në zonat e jug perëndimore do të shënojnë sërish vlerat dhe 15 gradë Celsius. Të mërkurën? Dita e mërkurë, si edhe në motë të qëndrueshëm sërish prezencë të dukshme të thjellimeve, ndërsa shumë të paka do të jenë vranësira të cilat do të shfaqen vetëm në zonat malore të territorit shqiptar. Ky motë i kthjellët gjatë ditës mërkurë do të sjellë një rritje të lehtë të vlerave termike, duke bërë që vlerat minimale të ngjiten në minus 1 gradë Celsius, ndërsa maksimumet do të ngrohatet në vlerat jo më shumë se 16 gradë Celsius në zonat e jug perëndimore të territorit shqiptar. Po për sa i përket ditës së enjte? Dita e enjte do të ketë një rritje në vlerat minimale, duke bërë që ato të shkojnë dhe në vlerat 0 gradë Celsius në zonat malore, ndërsa maksimumet gjatë mes ditës do të kenë një rënje të lehtë atyre duke u rikthyer në vlerat 14-15 gradë Celsius. Kjo dhe si pasoj sepse mëngjeset do t'i jenë kryesisht me motë të thjellë, ndërsa he pasere gjatë me zitës dhe pas zitës do t'kemi shfaqje të vranësirave në teritorin shqiptar. Këto vranësira do t'vazhdojnë dhe të premten dhe do t'cjellin në reshje shiu apo jo? Po ashtu, edhe në të premten do t'kemi prezencë vranësirave, më do t'ukshme këto do t'i jenë pjesën e dy të ditës duke bërë që në zonat veri perëndimore të teritorisë që pa gjatorve të pazitjas të kemi dhe shfaqe të reshjeve të shiu, reshje të cilat në orët në vijim do të përfshi po thuaj se një pjesë të mirë të vendit, por mëngjesi ditës shtun do të sjelli reshje shiu në urtësiren perëndimore, dërsa në një pjesë të mirë të zonës malore do të kemi dhe shfaqe në reshjeve të dëborës reshje të dëborës, cila do të vijojnë pothuajse, do të jenë prezente pothuajse gjatë gjithë të ditës së shtunë. Po temperaturat gjatë të premtes dhe të shtunës do të ketë rënje? Gjatë ditës së premte temperaturat mbeten konstante në vlerat 0, vlerat minimale 0 minus 1 gradë Celsius, ndërsa maksimumet jo më shumë se 14 apo 15 gradë Celsius. Ndërsa gjatë ditës së shtunë do të kemi një rënje me të paktën 2 gradë Celsius, duke bërë që ato të zbresin në vlerat minus 3 gradë Celsius vlerat minimale, ndërsa maksimumet do të zbresin në vlerat 12 gradë Celsius. Të dielën? Po, dita e dielës si edhe një përmirësim të motit, duke bërë që të kemi sërish rishfaqjen e kthjellimeve në vendin tonë. Vranësira do të jenë prezente, por do të jenë nuk do të krijojnë mundësi për rreshje të shumta. Ndërsa për sa i përket vlerave termike, do të kemi një rënje disi të lehtë në vlerat minimale pasi ndeshjet e dëborës do të sjellin një freskim, një ftoje të kushteve të motit duke bërë që të zbresin në vlerat minus 4 gradë Celsius, ndërsa maksimumet duke qenë se do të kemi prezencë të diellit, do të kemi dhe një rritje të lehtë tyre me të paktën 1 gradë Celsius, duke bërë që
zonat ju perëndimore të territorit shqiptar, ato të ngjiten edhe në 13 gradë Celsius. Hakil, ditët që do të kemi dhe më shumë reshje të premten dhe të shtunën, do të ketë dhe shtim të shpejtësisë së erës, apo nuk ka rrezik? Përsa e përket parametrit e erës, deri ditën e premte do të kemi një erë të qëndrueshme, nuk pritet të kemi dhe të dobët, nuk pritet që të kemi fuqizim të saj, ndërsa e premtja pas ditë dhe të shtunën, po pritet që të kemi fuqizim të parametrit të erës, duke bërë që në intervalet të shkurtra kohore, shpejtësia e saj të shkoj edhe në 50 apo 55 km për orë, duke bërë që të kemi një dalgëzim 5 balë në detë hapur, duke si e një problematikë përsa e përket trafiku detar. Pra, mund të sjell problematika dhe të blokohen rrugët detare? Katër dhe në 5 balë është disi problematike, por në ditën e vijme do të shohim nëse kjo do të fuqizohet apo do të ketë një dobësim të saj. Pasi ditën e dielë sërish të sjellim një bie pra parametri erës dhe kemi një normalizim të saj përket parametrit të erës. Hakil, gjatë fundjavës kam përshtypjen që Korça do të jetë destinacioni më i preferuar për krishtlindje si çdo vit tjetër. Konkretisht, specifikisht në Korçë, mendohet që do të ketë reshje të bore gjatë fundjavës? Pritet që reshjet e të borës të përfshijnë një pjesë të mirë të zonave veri lindore dhe po ashtu dhe lindore të territorit shqiptar, kështu që mundësi për të rënë reshjet e të borës në Korçë, po ashtu dhe në Davos, po janë prezente, janë të dukshme dhe janë pritet pra që ti kemi në këto zona reshjet e të borës. Super. Edhe në fund, nëse mund të na zbulosh pak fare, se si do të mbyllim vjetorin? Është pak herët për të folur në qoftë rreshtet e të borës do të kemi sërish të shfaqura gjatë ndrimit të viteve, por temperatura do të jenë pothuajse tipike të ndrimit për sa i përket ndrimit të viteve, ndërsa rreshtet e të borës është pak herët për të folur jo vetëm për të thënë nëse janë do të jenë prezente apo jo në zonat malore, por për të thënë më së saktësi nëse edhe kryeqyteti do të përfshihet apo jo. Por në javët në vijim do të flasim nëse do të keni këto rreshtje prezente apo jo në territorin shqiptar dhe ku do të jenë ato nëse do të jenë. Akilun, të falenderoj shumë, të uroj javë të mbarë dhe do doja të uroj gëzuar krishtlindje, duke qenë se ne do të ritakojmë përsëri të hënën tjetër. Faleminderit gjithashtu dhe ju gëzuar.